Debati mes kompanisë energjisë dhe furrave të bukës lidhur me tarifimin e tyre duket si është në zgjidhje. Kompania shpërndarjes energjisë ka propozuar pranë entit regulator aplikimin për diferencim të çmimeve të energjisë për këto subjekte. Konkretisht, çmimi është propozuar të jetë i pandryshuar për ato dyqane që shesin vetëm bukë. 9.5 lek do tjetë për ato biznese që pjesë të aktivitetit kanë dhe prodhimin e ëmbëlsirave dhe 12 lek për ato aktivitete që pjesë të tyre kanë bar kafe. Ne kemi patur një diskutim shumë të gjatë në Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë me përfaqësues aty dhe kemi bërë një lloj tipologjie që besoj që edhe me shoqatat e furrabuz kemi gjetë dakordsinë. Aplikimi është zyrtarizuar pas konsultimeve me ministrinë dhe me shoqatën e prodhuesve të bukës. Kemi rënë dakord për ato që ato fasha që i përgjigjen kushteve konkrete të furrave të bukës dhe të pasticërive në terren, kemi bërë dhe propozim konkret edhe tashti vjen puna me besimin që kemi të kjo, që kjo punë të marrë një zgjidhje përfundimtare. Vitet e fundit ka një rritje të ndjeshme të bizneseve që ushtrojnë një aktivitet të tillë, duke u kthyer në klient me ndikim në sistemin energjetik. Furrat e bukës konsumojnë pra rreth 66 milion kilovatorë në vit. Pra është një nga konsumatorët më të rëndësishëm që ne kemi të lidhur në sistemin tonë dhe nga ana tjetër ka qenë gjithmonë një debat i hapur pa një zgjidhje permanente. 66 milion kilovatorë në vit janë një shifër shumë e rëndësishme e përkthyer në 500 milion lek. Prej rreth 2 vitesh furrat e bukës dhe OSHE ishin në debat. Bizneset brenda një ambienti ushtronin tre aktivitete, ndërsa çmimi i energjisë faturohej si prodhues buke, çmimi i cili në fakt është i subvencionuar.